Përshëndetje, një komunikim për situatën aktuale të shkaktuar nga rreshjet e fundit, e dy ditët fundit, të cilat do të vazhdojnë edhe për 2-3 ditët në vijim. Situata deri tani ka paraqitur probleme nga veriu në jug, por jo të për masave shqetësuese. Do t'i lexoj edhe për, jo vetëm për transparencë, por edhe për të marrë masat së pari nga qytetarët në zonat që janë më të rrezikuara ose ku ka filluar të shfaqen emergjencat e para dhe për t'i paraprirë, si më thënë, ditve më të vështira që mund të jenë në vim për shkak të rritjes së intensitetit të rreshjeve dhe të prurjeve në liçenet e hidrocentraleve të Veriut sidomos. Disa probleme janë shfaqur në qarkun e Shkodrës sa i përket infrastrukturës rrugore, ka patur shkitje dherash, inertesh, në disa akse rrugore, për të cilat janë duke u punuar për pastrimin e tyre, pushteti vendor, si dhe firmat kontraktuse. Përkatësisht, janë shfaqur problematika në rrugën Prekal, Mali Shoshit, Ndrejaj, në rrugën Hajmel, Nenshat, në rrugën Nel, Vik, në aksin rrugor Qaflaç, Koman, ka pasur një çedim të trupit rrugës, në krahun e majt, në vendin e quajtur Gjelogjikja, në kilometrat e fundit të rrugës, konkretisht kilometri 21, kalimi është me një korsi dhe po punohet për vendosjen e sinjalistikës provizore. Në segmentin Deda i Bogë është rritur niveli i prenjve dhe si pasoj ka prezencuj në këtë segment, kalimi po kryhet me rrugë alternative. Gjithashtu ka problematik në rrugët rurale të pjesën të madhe të bashkive në pjesën veriore të vendit. Furnizimi me energji elektrike gjithashtu ka shfaqur probleme për shkak të erës dhe të shtrëngatave të dy ditëve të fundit, ka patur ndërprerje të energjisë elektrike në disa zona të qarqeve për të cilat strukturat e OSHE janë duke punuar për rikthimin sa më parë të energjisë elektrike. Janë gjithë të mobilizuar dhe të angazhuar për të rikthyer furnizimin me energji sa më shpejt. Sa i përket kuotave të lumenjve, lumi Osum po bëj një kalim të shpejt, lumi Osum në Çorovod përgjithsisht nuk paraqet probleme për përmbytje, por ka një rritje të nivelit, pra si thash, në zonën e Çorovodës, si dhe në pikmatjen në qytetin e Beratit, por nuk ka rrezik deri tani për përmbytje. Lumi Devoll është në kuota normale, nuk paraqet probleme rrezikshmëri për përmbytje. Niveli lumit Drin në Shkodër shënon kuotën 6.2 metra, pra ka një rritje për 25 cm, ndërkohë që jemi ende larg kuotës maksimale që është kuota 7.5 metra. Niveli liçenit në Shkodër, hidrometrit e ura e Bunës shënon 7.55 metra nga kuota maksimale që është 8.7 metra. Pra kemi rreth 1 metër rezervë, por rikujtoj që dy ditët deri në datën 21 do të kemi rreshje të vazhdueshme dhe presim rreth datës 21 pikun e rreshjeve, intensitetit të rreshjeve. Niveli lumit Drin në Lezhë nuk është ende në kufirin maksimal, por i afrohet kuotës kritike. Lumi Vjosës në urën e Përmetit ka kuotën 4.3 metra, në Memalia i 5 metra, në urën e Mifolit 5 metra. Edhe këtu kemi akoma rezervë, si vetëm, por tendenca është në rritje. Deri tani nuk parashikojmë problematika dhe rrezik për përmbytje. Lumi Erzen, Ishëm, Gjole dhe Zez janë brenda shtratit të tyre, nuk paraqesin probleme për përmbytje. Lumi Shkumbin dhe Seman janë në kuota normale dhe nuk paraqesin rrezikshmëri për përmbytje. Është rëndësishme, ky informacion është rëndësishëm, sidomos për fermerët e zonave përreth, aty ku ka rrezikshmëri duhet patjetër të merren masa në kohë, qoftë të për bagtit apo dhe për ku ka banesa që rrezikohen. Nuk kemi, siç e tham, nuk kemi në afër rrezikut, por e kemi parë edhe nga eksperjenca që kur ka rreshje të pandërprerë me intensitet shumë të lartë, mundet që niveli i lumenjve të rritet krejt papritur dhe të kemi përmbytje. Situata nga përmbytje në qarkun e Shkodrës ka daljet lumit Buna në Muriqan dhe Oblik. Deri tani kemi një sipërfaqe prej rreth 250-270 hektarë të përmbytur. E përsërisim edhe një thirrjen për gjitha bashkitë
që të marrin masa përveç thirrjes, natyrisht përveç lajmërimit në rrugën institucionale, edhe në publik, po e ritheksoj. Bashkitë duhet marrin masa për paralajmërimin e popullatës, e popullsisë veçanërisht në ato zona ku parashikohet rrezik për fatkeqësi natyrore. Evakuimin dhe strehimin e përkohshëm të banorëve në rast nevoje, duhet përgatiten për të patur kapacitetet të lira të gatshme për çdo rast evakuimi, monitorimin e prurjeve nga lumenjt, kontrollin e vazhdueshëm të gjendjes argjinaturave të lumenjve, digave dhe ujmbledhësve. Kujtoj që janë rreth 600 ujmbledhës që prej vitesh tani ju janë transferuar bashkive, pra janë bashkitë pronare dhe përgjegjëse për administrimin e tyre. Duhet të jenë më të vëmendshëm ndaj rezervuarve pa ujmbledhësve të cilët janë më të rrezikuar dhe për shkak të mungesës të investimeve në një pjesë të tyre në vitet e fundit. Në ato bashki që nuk kanë treguar kujdesin e nevojshëm. Është për të vendosur në planet e punës, në planet buxhetore, është duhet të jetë prioritet për këtë vit dhe vitet në vazhdim investimi në ujmbledhësa, pra në parandalimin e përmbytjeve të mundshme. Kontrollin bashkit vazhdojmë duhet të rrisin kontrollin e funksionalitetit të hidrovorëve, monitorimin e rezervuarëve, kanaleve parësore, dytësore dhe tretësore, mbajtjen e gatishmëritë të mjeteve të pushtetit vendor dhe të kontraktorëve të mirëmbajtjes së rrugëve për pastrimin e rrugëve kombëtare dhe rurale, mbajtjen e gatishmëritë kapaciteteve logjistike dhe burimeve njerëzore të forcave operacionale për dhënien e përgjigjes në kohën e duhur të çdo situatë emergjence me transport, kujdes mjekësor e tjera, sigurimin dhe rivendosjen në funksion të infrastrukturës publike dhe kritike, ujë, rrugët, energjia elektrike, qendrat publike, shkollat e tjera, të merren masa nga bashkitë që kanë porte për ndërprerjen e lundrimit në rast se vlerësohet e nevojshme. Policia e shtetit marr masa për rregullimin e qarkullimit rrugor në akset e bllokuara ose në prezencë ujë, të sigurohet funksionaliteti i pritave të lumenjve, të sigurohet baza ushqimore për gjenë gjallë dhe shtetasit. Gjithashtu i bëjmë thirrje konkretisht bashkisë Lezhë të ketë në vëmendje monitorimin e prurjeve të basenit lumit Mat dhe Drin, që kanë dalje në ishull Lezhë, ishull Shëngjin, Gjadër, Kakariq, Map, Fushkuqe e tjera, paralajmërimin e zonave fushore të Zadrimës në jug të qytetit të Lezhës dhe zonat e Ishkënetës së Madhe, Zojz, Gocaj, Torovic, Zejmen, monitorimin e hidrovorëve të Talës, ishull Shëngjin, Baldren dhe Grykzez, monitorimin e përmbytjeve të Trashanit, e prejmeve të Trashanit, Fishtës dhe Gryk Manaris, Bashkia Shkodrit monitoroj prurjet e lumenjve Drin dhe Bun, Kir, Gjadër dhe Liçenit Shkodrës, të njoftohen zonat si Ana e Malit, Bërdica, Bushati, Dajçi, Gurizi, Velipoja, për çdo rrezikshmëri që afrohet, të monitorohet rezervuari i Fierzës dhe kaskada e digave të rezervuarëve Fierz Koma dhe Vaudejës. Bashkia Fiert monitoroi basenet e lumit Seman, Vjos, Shkumbin dhe Gjanic, të njoftohen zonat që mund të preken si njësi administrative Kut, Hekal, Cakran, Frakull, Levan, Dermenas, Mbrostar, Libofsh, Topoj e tjera, monitorimin e vazhdimësit rezervuarit Kurjan dhe Panahor. Bashkia Vlorë, monitorimin e basenit lumit Vjosa, paralajmërimin e popullatës në këto zona, ku parashikohet që ka rrezik më të lartë për të prekur nga fatkeqësi natyrore, veçanërisht në Novosel, në fshatin Mifol, Feras, Bishan, Fitore e tjera. Monitorimin e rezervuarve të Babicës, Kanina 1, Kanina 2, Pet, Harval dhe Tërbaç, monitorimin e hidrovorëve të Akërnis, qytetit Vlorës, dhe Goricës dhe Orikumit. Në qarkun e Gjirokastrës duhet një monitorim i vazhdueshëm i lumenjve kryesor Vjosa dhe Drinos, ndonëse siç e thash nuk jemi afër kuotave kritike, por ka tendencë rritje dhe rreshtjet do të vazhdojnë. Monitorimin e prejmeve të Qarshovës, Langaricës, Dishnicës, Zagoris, Bënçës, të monitorohet digat në rezervuarët Brisera, Doksat, Memalijaj, Malas, Këlcyr, Bashkia e Durrës monitoroj basenin e lumit Ishëm dhe Erzen, Bashkia Elbasan monitoroj basenin e lumit Shkumbin. Në menaxhimin e çdo lloj situate që mund të visë pasojë për mbytjeve, janë në gatishmëri. Në nivel kombëtar, forcat armatosura 1200
forca dhe 450 mjetet të shpëndara nga jugu në veri. Shërbimi zjarë fikës ka 1203 forca dhe 159 mjetë në gatishmëri, shërbim mjekësor 113 ambulanca dhe personel, nga policia shtetit janë në gatishmërit posaçme 200 forca, struktura vullnetare 150 persona, mjetet ndryshme transporti 176, si dhe mjetet tona aerore, 3 helikopter në dispozicion të forcës tona aerore për çdo eventualitet. Edhe njëherë thirrja për qytetarët në zonat e rizikuara të bëjnë kujdes me lëvizjet e tyre në orën e vijim, të shmangim kalimet në rrugë me prezencë ujë, të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor dhe të njoftohet strukturat vendore për çdo rast nevoje. Në ditët në vazhdim deri në datën 21 janar, kur pritet të jetë piku, parashikohen 250 deri 300 mm shi në basenin e Vau të Dejës dhe 150 deri 200 mm shi në basenin e Fierzës. Prurjet maksimale pritet të jenë në datën 21 janar në vlerat të cilat arrin në Fierz 2500 m3 në sekond, në Koman 2200 m3 në sekond dhe në Vau të Dejës 1100 m3 në sekond. Siç e shikoni, janë prurje të nivelit lartë. Shpresojmë që nuk do të kemi situata shumë problematike. Kesh po bën më të mirën, edhe një menaxhim për cilin duhet i falenderoj, të shkarkimeve në mënyrë që shkarkimet e imponuara të mos ndikojnë në përkeqësimin e situatës të çdo përmbytje potenciale, pra që mund të ndodhë. Fakti që kam dalë dy ditë me radhë dhe do jemi prezent në konvenca për shtyp, nuk duhet të kthehet në alarm dhe në panik. Asgjë nuk ka për të merakosur në kuptimin e ndonjë fatkesie të pritshme, por gjithsesi ne tani jemi mësuar, jemi një zonë e rrezikuar, jemi një vend i rrezikuar pothuajse në gjitha stinët e vitit nga fatkesia natyrore dhe emergjenca civile. Nëse marrim masat në kohë për të shmangur më të keqen, atëherë arrim t'ia dalim siç kemi bërë deri më tani, me as pak ose fare pak humbje materiale apo për më tepër humbje jetë njerëzish. Edhe një jetë njeriu është shumë e çmuar, ndaj ja vlen të bëjmë gjithë përpjekjen të mobilizojmë gjithë sistemin tonë të emergjencave civile për të dalë pa dëme të konsiderueshme edhe nga kjo situatë emergjente e këtyre ditëve të kaluara dhe 2-3 ditët në vijim. Faleminderit.